Faleminderit shumë për ftesë. Pra, së bashku ndoj qëm edhe kronikën e përgatitur pak minuta më herët, duket se kemi lethimit të njëtën panorame edhe në vëndin ton, betonizim në gjithë centimeter të krye qytetit më sakt. Një shqecim që ju e keni ngritur vazhdimisht, ndonë se kemi parë edhe shumë intervisa, por tashmë keni marë edhe një vëmondje se i përket edhe denoncimeve të her pas hershme në përjetet sociale. Si qëndron e vërteta? Nuk mendoj se kam bërë në një gjë të jashtëzakonshme edhe nuk mendoj se kam në një vëmondje shumë të madhe, se po të kishim vëmondje ato denoncime që kemi bërë ne, është sigur që situata do ishte ndryshe. Tani ne e dim që një lloj opinioni krijon farë ndjeshmërie, por jemi ndërgjeshëm që kur vjen puna për të lëvizur diçka, zëri jonë është shumë i dobët, do të më qenë objektiv, do të më bëj qefin vetes kot. Por sigurisht ne nuk mund të rrim pa i thënë gjërat. Do të thotë, ideja është këtu, ne po jetojmë në një lloj regjimi i cili na thot mos bëzani kot, sepse në fund fare ne kemi vendosur të gjën dhe ne jemi ata që e kontrollojmë gjithçka. Mirë po, qenia njerëzore është e tillë që pikërisht i duhet kurajë, guxim që të thotë vërtetën në atë moment kur vërteta ka më pak rëndësi. Se kur, po them unë, do të thonë gjërat ndryshojnë dhe ata dalin zbuluar dhe ka, po them, hetime dhe ka lëvizje drejtësisë etj etj, është shumë herë më kollaj, do të thonë, është shumë herë më kollaj të marrësh merita dhe thuash se jam bëu dëgjuam mua se ku ta diun. Tani është pika më e vështirë ku ne duhet ta ngrejmë zërin më fort dhe të themi të vërtetën dhe pa u tutur. Pa më vonë, nëse nesër do ketë lëvizje nga drejtësia dhe do ketë një reagim i cili sigurisht kurdo që të vi do jetë vonë, por megjithatë shumë herë më mirë të mos vi kur, sigurisht që atëherë do jetë më kollaj për të gjithë. Po në këtë moment është vështirë, edhe në këtë moment është më delikat, edhe në këtë moment neve na duhet që ngrem zërin dhe është përgjegjësi e madhe. E qartë. Ndërkohë, në fakt zot...